Është një moment që të gjithë mbajnë mend. Marrja në dorë e diplomës dhe hedhja në ajër e kapeles. Tashmë të dalë në jetë të rinjtë sapodiplomuar e kanë një profesion. Zgjedhjet janë bërë, tregu është gati ti presë. Por a është bërë zgjedhja e duhur, ai përgjigjet tregu numrit të diplomuarëve dhe anasjelltas. Cilat janë degët, studimet në të cilat asnjëherë nuk rrezikojnë që të mbetesh i papunësuar. Sikur të kishte një përgjigje të saktë për këtë, të gjithë studentët do të ishin të qetë në zgjedhjet e bëra, por nuk ndodh gjithmonë kështu. Sipas të dhënave nga universitetet e Shqipërisë, ofrohen rreth 50 lloje të ndryshme diplomash dhe peshën kryesore e zë ekonomiku dhe juridiku. Mendoj se ishin bankat ato që kishin urinë më të madhe, por edhe kjo është një fazë e kaluar, pasi tashmë është krijuar një shtresë bankierësh që arrin të plotësojë nevojat e tregut. Menaxherët përgjithshëm, menaxherët burimeve njerëzore, marketing, kreativitet, pedagog apo ekspert pasurive të paluajtshme kanë njohur një lulëzim gjatë viteve të fundit. Të gjendur përballë një rritje që nuk mund ta menaxhojnë më të vetëm, shumë pronar kompanish, qoftë huaja apo vendase, sot kërkojnë administrator dhe preferojnë që ata të jenë vendas, sepse e njohin më mirë kulturën dhe tregun shqiptar, por realisht pak i gjejnë dhe detyrohen të importojnë nga jashtë. Anketimet në Shqipëri kanë treguar se ndikimi në përzgjedhjen e profesionit është i lidhur më së shumti me përfitimet ekonomike që ai sjell. Përzgjedhja e profesioneve më përfituese mund kryhet duke u mbështetur në 4 kategori: në rritjen e tregut të punës, në potencialin e pagesës, nivelin e arsimimit dhe mundësinë për ndryshim. Është e rëndësishme që dikush të zgjedhë karrierën në një profesion që është i kërkuar për momentin. Një profesion i mirë ka nevojë edhe për një investim në arsim. Në vendin e parë të listës së profesioneve më të lakmueshme në botë është ai i këshilltarit financave. Por çfarë bën një këshilltar financash? Ashtu si çdo gjë tjetër, parat ka nevojë për menaxhim. Këshilltarët e financave bëjnë pikërisht këtë. Këshillojnë njerëzit mbi financat e tyre personale. Në vendin e dytë të listës është puna e shkencëtarëve mjekësor. Kjo është një kategori e gjerë, por sidoqoftë bëhet fjalë për laborator dhe mikroskop. Gjithashtu edhe inxhinierët e kompjuterave i përkasin kategorisë të privilegjuarve në këto vite. Ky është një profesion mjaft i kërkuar dhe renditet i treti në listë. Në botë po i kushtohet jo pak rëndësi edhe investimit në sport dhe art, duke i konsideruar si profesione që promovojnë dhe ngren lart krenarinë e shteteve përkatëse. Avokatia aktualisht ka humbur disa pikë në renditjen botërore, por ato që janë të kuotuara shumë mirë janë të gjitha degët që kanë lidhje me financat dhe ekonominë. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jo flas nga studio emisionit Opinion si çdo të hënë të martë mërkur në orën 22:15 dhe të njëjtën në orën 21 një emision i cili ka lidhje drejt për drejt me jetën tuaj. Po dyshim ka lidhje me në pjesën më të madhe saj me ata që ende nuk kanë bërë një zgjedhje në jetë, por dhe me ata të cilët siç vazhdimisht mund ndiqni edhe në shtypin e përditshëm ose edhe në takimet e jetës suaj të përditshme, do të shihin një shpeshherë ndrojnë një profesion për hir të një tjetri, e këmbejnë atë për hir të një perspektive më të mirë të jetës, të ardhurave më të mira, ose thjesht sepse ndihen më mirë ose do ta quaja më bashkëkohor me një profesion. Po si ka evoluar ose mendësia lidhur me profesionin në Shqipëri në këto vite? Sa ka ndruar ajo sidomos pas vitit 1990 dhe cilat janë profesionet që preferohen sot nga shqiptarët? Cilat janë ato profesionet të cilat japin një status publik më të mirë, një të ardhura financiare më të mira dhe të sigurojnë një jetesë me sa më pak stres? Një pyetje shumë e vështirë, aq më tepër që jo gjithmonë profesionet që preferohen në Shqipëri janë ato që preferohen në botë. Kjo do të jetë një nga temat e diskutimit sotëm, sa është balanca ose në ç'balancë qëndrojnë, në ç'raport qëndrojnë profesionet në Shqipëri ose preferenca ndaj profesionit në Shqipëri me preferencën ndaj profesioneve botë. Në fundit për zgjedhjet që ne bëjmë ose ato që shqiptarët preferojnë, profesionet që shqiptarët preferojnë, sa përputhen me ritmet ose me zhvillimin normal të vendit, pra me tendencën e zhvillimit normal të vendit. A mos për zgjedhja e disa profesioneve ndër 50 që ofrojnë në universitetet shqiptare marginalizon ose lë mënjan një seri profesionesh të cilat duket sikur nuk kanë më mundësitë financiare dhe mundësinë e karrierës që kanë pasur dikur, siç janë artet apo një kategori e shkencave. Gjithsesi, për të folur sot mbi këtë temë, kam 6 të ftuar, duke nisur nga zonja Zana Guxholli, ekonomiste, këshilltare e kryeministit. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Për të vazhduar me zonjën Mirela Bogdani, politologe, pedagoge në Universitetin Marin Barleti. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Për të vazhduar me një profesor të timit të universitetit, Edmond Dragotin, psikolog. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, profesor. Për të vazhduar me Sokol Nakon, avokat, ai profesioni që sikur se thamë në Shqipëri është më i preferuari, një studio që gjithmonë e kam vështirë ta them. Wolf Theis, apo e thash mirë kësaj here. Kam bërë 2 minuta prova para se ta thosha mos e thosha gabim. Për të vazhduar me zotin Petrit Malaj, rektori i Akademisë së Arteve të Bukura. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Zoti Malaj dhe Artan Shkreli, kryetari i shoqatës së arkitektëve të Shqipërisë, por arkitekt me profesion. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Zoti Shkreli. Sikurse e thash, tema kryesore është
profesione. Pra, e drejta, si ka evoluar mendësia ose mentaliteti i përgjithshëm në përzgjedhjen e profesionit. Shpeshherë profesioni nuk përzgjedhet thjesht nga personi që do ta marrë atë, por është edhe një lloj diktimi që vjen nga familja, nga shoqëria, nga shumë rrethana, aq më tepër që një njeri shpeshherë është në një moshë kur e ka të vështirë të bëjë një zgjedhje që do të shënjojë gjithë jetën e tij të mëpasme. Zonja Guxholli, a ka ndryshuar mentaliteti lidhur me profesionin në Shqipëri nga para 90-s dhe pas 90-s? Preferenca, jo mentaliteti. Preferenca po flasim gjithmonë. Po, patjetër, po ajo është e lidhur dhe me mentalitetin. Ndronë mundësia, kuptohet ndrojnë dhe preferencat. Cilat kanë qenë preferencat më të mëdha para 90-s? Preferencat para 90-s, unë do të thoya që kanë qenë shkencat eksakte dhe inxhinierit sidomos. Ishte edhe një lloj statusi të ishe i diplomuar në këto degë, sepse tregonte që ishe pak më i dhënë për shkencat eksakte, pra për të bërë punë të vështira. Unë bëj mund kur kam zgjedhur profesionin vet, ose kur bëra kërkesën, se kuptohet nuk më plotësua. E keni zgjedhur vetë se në atë Jo, nuk e kam zgjedhur vetë as pak. Më është caktuar, siç ishte nga komiteti i partisë, nga komiteti i lagjes, disa hallka. Megjithatë, unë isha në dilemë. Mbaj mend që kisha shumë pasione dhe dëshira dhe lëkundesha midis shoqëroreve dhe shkencave eksakte. Nuk them që e bëra me... Po tendenca e përgjithshme e preferencës personale. Po të doje të quhesh nxënës ose student shumë i mirë, duhet të shkoje në shkencat eksakte ose në inxhinieri. Dhe pastaj më vonë dhe mund të kaloje tek shoqëroret, prap ishte një specialist më i konsoliduar se sa po të vije direkt nga shkencat shoqërore. Dhe kjo vinte them unë dhe për fajt të sistemit. Sepse çfarë ishin shkencat shoqërore? Si ishin shkenca, absolutisht, do me thonë ishin të shpikura nga sistemi, bile dhe dega ekonomik, në cilën unë jam diplomuar, ishte e ashtu quajtur ekonomi lëndët, nga të cilat unë them ne kemi përfituar dhe i kanë mbijetuar kohës, për ata që janë përshtatur sistemit, kanë qenë vetëm ato që kanë qenë teknike, matematika, statistika, kontabiliteti dhe teknologjia. Lëndët e tjera ishin financa. Shoqëri dhe shtet pa taksa. Absurde. Çfarë është financa? Çfarë është në bazë të financës? Çfarë ishte ligji i kursimit, ekonomia politike. Pra ne nuk ishim të formuar as nga pikpamja sociale, as nga pikpamja politike, as nga ajo teknike. Ndërsa shkencat eksakte kishin favorin që në shkencat eksakte unë mendova këtë që do shkoj në unë preferencën e bëra për shkenca eksakte, për inxhinieri fizika apo kimi, nuk mu dha kjo mundësi dhe siç ishte kur përpiqeshe shumë mund ta rregulloj të bëj dhe fakultetin e inxhinierisë mekanike. Ju po thoni që preferencat kryesore ishin shkencat, po unë kam përshtypjen zoti Male që ti ishe aktor ose ty në aktrim në atë botën e artit ishe shumë e preferuar në atë kohë apo jo? Në atë kohë padyshim që ka qenë një pozicion i privilegjuar po të zgjidhja artin. Megjithse do të thoja i privilegjuar, por nga investimi shumë i madh që bëi për artin. Gjithçka do të thoja ka qenë edhe në rrafshin individual, sepse gjithçka do ta bënte vetë. Që të bëhesh artist si në atë kohë, si në sot, unë do të thoja që është një punë e madhe individuale. Arti nuk mbatet me sasi, arti mbatet me cilësi dhe me një volum të madh pune individuale të gjithë secilit. Ka qenë një privilegj, unë e pranoj këtë në atë kohë, për të qenë sinqert, një artist i hapej dera kudo, një artist kishte në dëshirat e tij shumë i realizonte. Kam përshtypjen që ka qenë një pozicion goxha i kërkuar. Po sporti është dhe talent më shumë sa profesioni zgjedhur. Po si të qoftë, ishte një preferencë kohë. Ka një limit kohor sporti gjithmonë që të kufizon në disa 10 vjet, 15 vjet maksimumi. Ose kishte edhe disa shkolla elitare, për shembull gjuhë e huaja. Ka qenë dega e preferuar kryesisht që sot ka humbur si koncept. Sot ka humbur fare dhe është konsumuar krejt. Po në fakt edhe shkencat të tilla shoqërore, si filologjiku, ishte një drejtim tepër i preferuar. Shkencat eksakte apo ato shoqërore ishin më të preferuar? Zonja Guxholli tha që eksaktet ishin më të preferuar. Kam përshtypjen që shoqëroret, po si të qoftë, të gjitha drejtimet ishin planifikuara në mënyrë të tillë që t'i përshtateshin krejt nevojave të tregut edhe plotësimit ose gjetjes punës. Ky ishte orientimi, flas për preferencën e personave. Dhe në këtë kuadër, ai që kishte rezultate më të lartë zgjidhte më të mirën, po ekonomia në atë kohë nuk sillte fitime të mëdha siç sill sot për të bërë një ekonomist. Kishte edhe element tjerë të përzgjedhjes në atë kohë, kam përshtypjen se s'lidheshin me fitimin, lidheshin me status social, mundësia e politik. Po zënë Bogdan. Për veten time do thoja, domethënë që paktën nga gjysma 2 e viteve të 80, si shkenca më të preferuar ka qenë mjekësia. Mjekësia ka qenë në renditje gjithmonë e para. Jo se unë vazhdova, jo për atë, jo, po
Këto ishin fakte, domethënë. Gjithë studentët përgjithsisht që mbaronin medalja apo mesatare 10, domethënë në preferencat e para unë mbaj mend ka qenë mjekësia, pastaj doli nga fundi viteve 80 informatika, doli si lënd kështu trendi, pastaj ka qenë dhe arkitektura dhe elektronika. Po, sepse nga njerë përbonin dhe mod, kishte edhe një trend të Po, informatika ka dalë nga fundit e 10-s, po mbaj mend në brezin tonë të viteve 80 gjithmonë rënkoi mjekësi, arkitekturë, elektronik, këto ishin si deg. Pastaj sigurisht ishte dhe filologjiku me këto gjuhë të huaja, se konsideroj dhe si e letëm, se thash edhe inxhinjeriera, po këto, ose shkenca natyrës, po këto vinin një çik më si në kategori më 2, që përputheshin edhe me një status shoqëror që po sepse ne kishim, e thënë drejtën, sepse inxhinjeria për shembull ne kishim industri, për shembull në atë kohë, ose që janë këto filologjikut apo shkenca natyrës shkonin bëshin dhe mësues. Kurse juridikun mbaj mend kohën tonë, as nuk preferoj absolutisht, plus ishte 3 vjet fakultet, na duket si fakultet më tallë, domethënë, po që edhe nuk e preferote njeri, domethënë. Edhe ekonomikun Zoti Nako që ka preferuar, siguroj që nuk i ka dalë keq. Po, Zoti Nako mbas e ka bërë në 90, nuk e ka bërë në 10. Ka bërë para 90. Në fakt kjo dilemë, se këtu tha që preferoheshin artet, ekonomiku, në fakt këtë dilemë kam pasur dhe unë kur zgjodha degën time. Unë mendoj që praktikisht ndarja më thelbësore ishte nëse dikush siguronte arsimin e lartë ose jo. Kjo është tjetër gjë. Dhe le të mos harrojmë që një nga format e dënimit ishte që dikujt nuk ja nxirrin shkollën e lartë, perceptoj si një formë. Vetëm pa, unë pola për preferencat jo për planifikimin. Se kështë një planifikim, unë preferoje një degë dhe do shkojë në atë tjetër. Flasim për preferencat në përgjithësi. Në gjykimin tim, preferoheshe gjithçka që nuk ishte lidhje me prodhimin. Në fund të viteve 80, ishte perceptuar që kushtet në çdo sektor të prodhimit ishin të rënda, si fizikisht, ashtu edhe psikologjikisht. Veçanërisht bëhej fjalë për vepra industriale që ishin relativisht larg qendrat e banuara ose në qendra të vogël të banuara, ndërsa shkencat e tjera që geologjit për shembull ishin gjithmonë të papreferuara pjesën më të madhe për arsye të ndërkohë çdo deg tjetër që fundit përfundonte ose në mësuesi ose në zyrtar shteti, kishte preferencë ndaj degëve që lidheshin drejt për drejt me prodhimin. Gjithmonë duke kalkuluar pra karrierën e pasme. Ky është perceptimi im për zgjedhjen e fundit viteve 80. Zoja Bogdani tha që juridikun se kishin fare preferencë. Ju shkuat. Unë mendoj që nuk ka qenë kështu, sepse lufta, nëse mund ta perfrazojmë si tillë ose bryllat që bëheshin, nuk ishin të paktën në atë moment që unë kam aplikuar për këtë degë. Por thash, jo veçanërisht si juridik, e tillë ishte edhe filozofia, që ta mendosh sot që të shkosh në shkollë për filozofi, po gjithsesi konkurenca ishte shumë e madhe. Preferoj apo s'preferoj? Nuk preferoj? Dhe ata me të cilët unë kam ndarë fakultetin, të paktën në 2 vitet e para, vinin praktikisht nga një lloj, le të themi, elite e pushtetit. Absolutisht. Sekretarët parë, kryetarë, perceptoheshin padyshim si lëndë të lehta për të kaluar shkollën, pa ndonjë impenjim shumë të madh abstrakt, por natyrisht kishin atë volumin e tyre për të absorbuar. Por ndarja kryesore ishte nëse do shkojnë në një zyrë apo në një farë mënyrë do merrje kazmën. Si zoti Shkreli, që kishte më shumë mundësi për kantier. Arkitektët jo dhe aq për kantier, ishin inxhinierët e ndërtimit ata që kishin, po themi, afinitet me kantierin. Gjithë llojet e inxhinierëve. Ndërtimit, mekanikës. Megjithatë, unë besoj që secili në këtë panel mbron pozicionin e profesionit vet, sepse këtu është një histori suksesesh e secilit, më secili këtu është një profesionist. Secili mendoni ka bërë zgjedhjen e duhur. Besoj që zgjedhja kryesore ka qenë dorish në qytet, në rastin konkret Tiranë, apo do shkosh në fshat. Kjo ka qenë kryesorja dhe për fat keq, kjo ndikonte shumë në zgjedhjen e profesionit, jo dhe aq pasioni për profesionin ose në një, po themi, prirje vetjake. Diktohej edhe nga familjet. Kjo diktohej nga familja. E injektonin këtë gjithmonë tek. Diktohej edhe nga shembujt që shikoj, ndaheshin, domethënë, njerëzit që jetonin në fshatra ose në zona të thella, edhe nga pamja e jashtme ndryshonin nga njerëzit që jetonin në Tiranë. Pra, edhe konotacionet fiziologjike të njeriu ndryshonin, kushtet e jetesës ishin radikalisht të ndryshme. Ky është motivi që kush vinte nga rrethet konsiderohej se katunar në Tiranë. Një gjë e cila ka ngel akoma sot, ka ndryshuar, pavarësisht që sot katunarët kanë pozicione shumë të rëndësishme, domethënë. Por ky mentalitet vazhdon si rrjedhoi e periudhës Enver Hoxhës. Ka ndryshuar disi për motivin sepse është homogenizuar shumë, themi, jeta edhe në vendet larg Tiranës, ku ka kushte tjera për të jetuar. Dikur ka qenë e tmerrshme. Domethënë është e pamundur që një njerëz që ka jetuar
në përfshatra të ketë kalu një fëmijë normale. Vetëm fakti që dhe sot e kësaj dite njerëzit shkojnë në shkollë me orë të tëra, ajo lë shenjon. Shpesh herë ndihmon, e forcon karakterin e tjera. Po në pikpamjen po themi të një shoqërie shumë dinamike, formimit dhe ku njerëzit nuk duan dinë se çfarë kurikulumi ke pas, kjo natyrisht edhe komplekson. Ajo që do bëja unë këtu do ishte një pyetje shumë e thjeshtë sepse doja ta di edhe për ecurinë e panelit. Domethënë ne flasim për profesionet apo edhe për zanatet. Mund t'i patjetër. Se ka një diferencë shumë të madhe midis 19-s futen dhe zanatët. Eksakt. Futen shumë. Si? Patjetër që janë bashkë ato, nuk i ndajnë dot. Zanatet, se zanatet janë profesion. Jo, nuk është, ka një ndarje shumë të fortë se është një, jo nuk është profesion. Profesioni është një specialist që mbaron shkollën e lartë. Ndërsa zanatliu ka të bëjë me shkollë profesionale. Në kohën e mbretit ne kemi pasur në Shqipëri, lutem, jo, nuk është zanat që të bëhesh aktor sot. Është turqisht? Jo, nuk është zanat. Jo, më fal një sekondë. Je specialist për një fushë të artit. Edhe në Angli është profesionisti që ushtron një profesion, janë dhe ata që ushtron një kraft, që është mestiere në italisht ose zanat në shqip që kemi nga turqisht, më fal. Po zanat ishte termi vjetër, ashtu që tani kanë futur termat e reja që Okej, mund ta shpjegoj pak me dy fjalë? Termi vjetër nuk është, në rastin konkret italisht, termi mestiere. Jo, po flasim për shqipën dhe profesione. Jo, po e ka gjithë bota. Anglezët kanë kraft. Shiko, një sekundë. Anglezët kanë kraft për zanatin dhe kanë profession për profesionin. Diferenca themelore është që profesionet kanë të bëjnë me anën intelektuale. Dhe kryesisht vjen nga fjala profesare që do thotë të ushtrosh publikisht një zanat. Edhe në Shqipëri të paktën deri në 90. Eksakt. Ndërsa zanati është i drejtuar, është një punë që bëhet mbi materien, zanati. Këto janë ndarje themelore, jo thjesht etimologjike, por dhe funksionale. Pra, zanatçiu është njeriu i cili vepron me materien. Në përgjithësi profesioni nuk punon me materien. Përdore atëherë shpreha dikur që merr një zanat dhe kur merr një zanat thonë edhe merr një bëu dhe dentist, bëu dhe mjek, bëu dhe avokat, po, e përdorin, prindët tonë kanë pas përdor, merr një zanat për qënd domethënë. Që ka një zanat. Po pra, zakonisht shkencat me shkencat shoqërore. Atëherë po ilustrojmë një fakt shumë thjesht. Po ilustrojmë një fakt shumë Blendi e thjesht. bë më mirë këtë shpjegim se sa neve, se ka mbaruar pikërisht për atë. Jo, po s'ka nevojë të mbarosh për këtë, se kjo është nocion, nocionet mëson dhe pa mbaruar. Në Shqip ka tjetër shpjegim. Jo, terminologji. Shkollën e mesme, për shembull, ka vazhduar Politeknikumin shtator. Dhe thoshin këta marrin zanat, gjimnazet dilin pa zanat. Sido që t'jetë puna, edhe po nuk vazhdove shkollën e lartë, paktën ke zanat. Pra, paktën njerëzit e shtëpisë time kishin shumë të qartë idenë që zanat do të thotë tu shjehesh. Me vjet kesh një punësim e cila t'jep bukë për të ngrënë. Kurse profesioni është diçka më tepër. Dhe kjo dije, kush mbaron shkollën e lartë në përgjithësi. Jemi kushtet e një shoqërie ku ti nuk e dija dilte shkolla lartë. Pikërisht pra, prandaj ta fitoi edhe zanati. Të vazhdoi shkollë profesionale kishte zanatin xhep. Ndryshe nga gjimnazi i cili nuk të jepte një zanat. Dile me disa kategori nga Politeknikumi që të favorizonin krahasuar me një që dilte nga gjimnazi që duhet punonte disa vjet për të marrë ato kategori. Po është në kushte të tjera. Flasim, kështu që unë nuk dua ti ndajmë sepse po quaj sot dalin nga tema se sot profesion për shembull, po marrim pjesën që i takon shërbimeve ndaj turizmit. Që ti e ketë vështirë ta thuash nëse një njeri që merr profilin e turizmit mund të bëjë një shkollë të mesme turizmi dhe mund të jetë një menaxher i shkëlqyer hoteli, pavarësisht se nuk është diplomuar për menaxhim biznesi apo gjë të tillë. Dhe besoj ju e keni parasysh. Patjetër. Ekzekutiv shumë të suksesshëm me shkollë të mesme. Rastet rradha janë. Po, që mos ti ndaj. Flasim për preferencat e për kategoria gjithmonë ka dhe profesion ose zanate cilat i shpëtojnë kornizimin. A ka ndryshuar mbas 90-s së këtej, cilat janë preferencat sipas jush? Ka ndryshuar vendosim aktualisht, po. Ka ndryshuar patjetër, sepse në fundit ndryshimet shoqërore që sollën Shqipëri, sollën edhe raportet që shoqëria ka me punën, një ndryshim radikal ky. Kjo bëri që një pjesë e madhe, e thanë edhe këtu përpara meje, e formimit që kishin bërë njerëzit nuk përputhej më me kërkesat që kishte sjell një treg, që praktikisht ishte krijuar një treg krejt ndryshëm nga ai që ekzistonte më përpara. Kjo solli lindjen e shumë zanateve dhe profesioneve të reja. Më i lëvizshëm ky sot, sepse dikur kur hyje 18 vjeç në një shkollë të lartë, e dije që gjithë jeta jote do ishte në atë profesion. Sot dëndron, lëvizin nuk është të thënë gjithmonë. Prandaj tham nuk lidhet thjesht shkollimi me karrierën. Padyshim. Por doja thoja këtë gjë, domethënë që sot mund të flitet, nuk ka më skema rigjide njëherë, edhe zgjedhjet janë shumë dinamike. Secili nga ne që është ulur këtu
mund të jetë marrë drejt për drejt me zanatin e vet, por ka bërë edhe një punë tjetër në momentet caktuara tjetër që nuk kanë një lidhje drejt për drejt me profesionin. Kështu që kjo gjë nuk ekzistonte para viteve 90. Para viteve 90 në një farë mënyrë ti hypje një treni që në shkollë të mesme gati dhe deri në pension ishte shumë i lidhur me atë drejtim që kishte marrë në rini. 18 vjeç e dije jetën deri 60 vjeç kur dili në pension. Zoti Dragoti, cilat janë profesionet më të preferuara sot? Nga përballje që ju keni me në përgjithësi me shoqërinë. Sot duket preferencat kryesore shiko dhe universitetet private që janë hap. Ofrojnë 50 lloje diplomimesh, juridiku është drejtimi më i kërkuar nga të gjithë. Pastaj edhe ekonomiku është hap gjërësisht. Po që ka sensin e drejtës është, nuk ka fare. Ndërsa shkencët shoqërore janë ngushtuar shumë në të gjitha aspektet. Vetëm universitetet publike që ofrojnë degë të tilla shoqërore, kryesisht për mësuesi, për nivelet tjera. Për mësuesi kam përshtypjen që ka rënë fare. Shkenca shoqërore ka rënë fare. Mësuesia pothuajse vetëm shtetet publike ofrojnë këtë. Ndërsa privatet janë të orientuara kryesisht nga kërkesat e studentëve dhe kryesisht juridiku është më hapur dhe më preferuar. Bile ke universitete vetëm juridik në disa drejtime. Pastaj edhe ekonomiku është po ashtu i zgjeruar në kërkesat e tij. Përse lidhet me kushtet? Kam përshtypjen që juridiku lidhet me atë mentalitetin e vjetër të trashëguar tonin, kulturën e trashëguar kolektiviste që kemi, që e lidhim punën me shtetin gjithmonë, me fjalë. Më thënë dhe të ardhmen e lidhim me punën në shtet, me profesionin në shtet, edhe juristi gjen zakonisht në administrat ka goxha vend, administratën shtetërore. Plus dhe ana tjetër interesi është shtuar më shumë edhe nga fakti që sot sfera juridike është sistemi drejtësisë është një pushtet në vete. Një pushtet që ka një siguri dhe një garanci për të realizuar veten. Dhe pastaj e fundit është edhe një profesion interesant, i lehtë, pak a shumë merret kollaj, nuk është si degët tjera të shkencave si ekonomiku apo shkencat e tjera të natyrës që janë të vështira për të marrë. Zoja Bogdani, mendoni edhe ju që juridiku është më i preferuar? Unë jam dakord që juridiku dhe ekonomiku janë, edhe domethënë nga ajo e kosmonizmit kalon goxha në preferenca, të dyja degët, po mund them që vazhdon të jetë, gjithë degët e mjekësisë vazhdojnë të jenë, domethënë duket që edhe ke shtetërori, prap preferencat shkojnë aty, apo dhe ke ato privat që janë që ofrojnë tilla degë. Dhe unë do thoja për shkencat shoqërore, sepse nuk shikohet vetëm... Stomatologi kam përshtypjen ofrojnë, nuk ofrojnë degë tjera të mjekësisë. Po zonja Këshillit Mirë ofron. Po fakt nuk e kisha parasysh, po. Zgjedhja amerikane që është hapur tani ofron mjekësi. Mjekësi, po. Dhe e dyta do thoja unë ke shkencat shoqërore që përmendi Zoti Dragoti, sepse nuk do ta kufizoja vetëm ke mësuesia. Shkenca shoqërore është më shumë në drejtim të shkencave politike, sociologji, psikologji etj. Që unë do thoja, domethënë nga vëzhgimet e mia, them që shkencat politike, këto marrëdhënie ndërkombëtare, diplomaci janë bërë goxha lëndë preferume, edhe se nga që mbase janë dhe çik të lehta ose kanë mundësi punësimi. Lehta apo kanë një treg më të garantuar të punësimit? Po të dyja është kombinim. Ka dhe mundësi punësimi, sepse për shembull do dalësh nesër pas nesër, do punësohesh në administratë shtetërore, ti mund të fitësh gjithkund me një diplomë shkencave politike, domethënë. Mund të hysh kudo. Dhe administrata shtetërore, të paktën në Shqipëri, dihet që është një nga burimet kryesore të... Si shkaq e madhe, 100 sa Jo, vetë them janë për krahasuar punët e me... shtetit. Unë po flas për punët e shtetit, nuk po flas për... për... administrata shtetërore e gjithas. Funksion administrata, po është, keni të drejtë, mëndërisht më e preferuar dhe më e sigurt në ndihesh. Po nuk është mundësi. Më e pasigurt është në fakt. Po nga shteti nuk është më nga punët e shtetit. Që i mora statistika. Edhe unë do të çuditem. Po më fal se ju ndërpreva. E mbaruat? Po, këtë desha them domethënë. Unë do të thoja që sot në realitetin tonë ka një kontradikt të madhe përsa i takon këtij momenti. Do të shpresha që sot në Shqipëri preferohet që të mbarohet një shkollë e lartë edhe kaq. Kjo është gjëja më e madhe që mund të bëhet. Po të vëmë re, sot të gjithë... Por sot e ke mundësinë të shkosh në degën që zgjedh vetë. Të lutem, jo. Se ke të drejtë, jo. Është me merit preferencë, të lutem. Nuk është kjo, fare. Është me merit preferencë. Në bazë të mesatares, të 4 viteve, të maturës, ti përzgjidhesh nga apriali se ku do shkosh. Por ti bën një përzgjedhje sepse shpreh një tendencë, por në fund të fundit përsëri nuk është vetëm e drejta jote që ta përcaktosh këtë. Unë do shpresha në këtë sens që të gjithë sulen dhe duan të mbarojnë një shkollë të lartë. Do të thoja që sot edhe Ministria e Arsimit dhe Shkencës edhe para disa ditëve ka
përpunuar dhe po ngrë një opinion që do të thoya është pozitiv në fakt për realitetin tonë, për shkollat profesionale, nuk është e thënë që duhet mbarosh patjetër shkollën e lartë. Sot e kam brapa këtë shkollë profesionale duhet ta hapësh. Do thoya këtë, profesionet më të preferuara për mua janë në drejtësi, flet tregu vetë për këtë gjë, sepse ai do që me pak kapital të fitojë sa më shumë para, në shkuptim. Me një dhomë 4x4 që merr me qira, nesër bëhet noter, merr një licencë me noter dhe fiton para. Shkojnë te mjekësia. Pse? Realisht Shqipëria ka nevojë për mjek të mirë, sepse trashëgojmë ndoshta edhe një shëndet me probleme, me thënë të drejtën, edhe para shumë vitesh, domethënë keq ushqyerje apo shumë probleme të tjera, dhe sot ka nevojë edhe për këtë treg. Por për sa i takon fushës tonë të artit, nuk do ta fusja. Ka një rënje? Rënje nuk do të them se ka. Vazhdon të njëjti pasion? Unë mund t'ju them që këtë vit ne kemi një problem të madh. Ne na vijnë kryesisht student me një mesatare të ulët. Me një formim të ulët. Sepse tek ju talenti është më vendimtar se sa... Por detyra jonë si shkollë është që të gjejmë talentet. Po ka të njëjtat kërkesa që ka pasur, pra ka kërkesa... Po absolutisht, kërkesat janë të njëjta dhe do të thoya që ka një rakordim të mirë dhe të kësaj që ne i marrim. Sepse përpara të mbaroj shkollën e artit, kishe një seri institucionesh ose kishe një investim në përgjithësi në art. Sot duket se ky investim mungon. Me çfarë logjike? Në shkuptim kishe një investim. Në kuptimin kishe 14 filma në vit, kino studio, 15 filma në vit. Studenti, në kohën kur unë kam qenë studenti bëj nami që të luante në film në vitin e parë dhe të dytë. Ne edhe sot, studenti në vitin e parë dhe të dytë, përpiqemi punësimin mbasi të mbaroj shkollën e artëve. Tjetër gjë. Nëse flasim për punësimin, dikur punësimi ishte më i garantuar për arsye të... Po punësimi ishte i garantuar sepse kishe vatrën e kulturës, kishe teatrin në rreth, sot teatrot janë asfiksuar, pa punohet shumë pak. Përse preferohet sot? Se ju thoni ka të njëjtën kërkesë. Përse preferohet sot? Ka një dëshirë të vetë të rinjve, ju vetë me televizionet tuaja, media vetë është një institucion i fuqishëm, do thoya që dhe po merr në fakt. Është pasion personali. Është një pasion personal i tyre dhe në fakt media elektronike apo komunikimi do të thoya që po merr shumë student nga Akademia e Arteve. Të tjerët, shumë prej tyre, unë hyra sapo erdha këtu tek juve sot, takova 2-3 prej tyre këtu në korridore, pikërisht studentët tanë. Unë desha të shtoja një tendencë. Po, shtoja. Në të kuadër, vërej që në fakultetin tonë, për shumë të shkencave sociale, degë profesionale e orientuar në ndaj shërbimeve, siç është një degë e re që kemi hapur në para 15 vjetësh, puna sociale, ka filluar të tërheqë gjithnjë më shumë nevojat dhe kërkesat. Puna sociale është shërbime sociale, shërbime për individin, shërbime për komunitetin, shërbime brenda saj ka dhe politikën sociale, por kryesisht në nivelin e zgjidhjes problemeve të terrenit. Këta që përfundojnë në NGO-ra. Jo në NGO, këta në spitale, këta në zyrat e shërbimeve të ndihmës ekonomike, të asistencës, siç ka qenë në fillim. Tani është për mbrojtjen e fëmijëve dhe një varg zyrash tjera që janë hapur pranë pushtetit lokal, por edhe në pushtetin qendror nivelet e administratës mund të përfshihen. Megjithatë, dua të them që tregu ka filluar të përcaktoj pak a shumë dhe orientimin drejt shërbimeve, drejt profesionet të shërbimeve. Dhe kjo preferencë në rritje për punën sociale. Tregu natyrisht e ka dominuar. Këtë lloj profesioni, po jo të tjerat. Po, do doja të hyja më thellë dhe të thoja që preferencat janë të lidhura dhe me një sër faktorësh që janë faktor social, faktor ekonomik. Po ja, kemi preferencën për artet që nuk ka ceduar në këtë pikë. Këtë doja të thoja, nuk ka ndonjë ndryshim shumë të madh dhe unë bashkohem me çfarë tha kolegu. Tek artet gjithmonë ka qenë një numër i kufizuar studentës që shkonte, përveç faktin që kjo fushë është një fushë që nuk mund të pranojë çdo njeri. Është dhe talenti krahas dëshirës për të punuar ose për të bërë. Po dhe në të shkuarën dhe para erës son, po themi, dhe para 90-s, në art numri i studentëve që i kufizuar dhe numri dhe segmenti i punësimit që i kufizuar. Theatr, kino studio dhe sot, edhe sot në mbar botën, segmenti i punësimit në këto lloj fusha dhe gjithmonë duhet të ketë parasysh kur zgjidhet karriera dhe edukohen ata që futen për në rrugën e karrierës, që ka shkolla që vërtet i mund të kënaqesh, gjen kënaqësi të madhe, janë shumë të bukura dhe të lehta, por do shikosh edhe misionet e ardhmes. Producent dhe regjisor është profesion më i preferuar se avokati sot në botë. Kam listimin e 2009-s. Po, dhe ka shumë arsye. Në Amerikë, listimi amerikan, jo në Hollywood, listimi i vendeve i Shtetet Bashkuara të Amerikës, i cili merr një koeficient të gjithë vendeve
Në vendet të ndryshme. Në Rusi është juristi. Më falë, sa është vendeve perëndimore kryesisht. Ekonomitë të zhvilluara, të konsoliduara. Disa. 13 është avokati, 12 është producenti dhe regjizori, më i preferuar. Vëndet tona u ndeshën me një fenomen. Flasë për Europën perëndimore. Flasë edhe për vëndet tona. U ndeshën me një fenomen që i jep përsit përkohshme preferencës për jurist. Sepse avokat është një nga mundësit që ka juristi për të punësuar. Në Shqipëri, në 89-ën, ne kemi qenë grupi më i madh, ishin 75 vetë. Ta mendosh që Universiteti Shtetëror kishte rreth 30 vjet eksperiencë, grupet kanë qenë nga 20 nga 30 vjet në vitet 70 apo 80. Në Shqipëri mund të ishin jurist diplomuar në atë kohë në afër 5 ose 600. Numri i diplomuarëve në juridik ka qenë krejtësisht i limituar dhe kishte nevojë. Nuk ekzistonte profesioni i avokatisë. Edhe në organe që janë drejt për drejt në zbatimin e ligjit, siç ishte në atë kohë hetuesia e përgjithshme. Dhe ja fjalën më herë. Apo siç ishin po themi njësitë ekonomike, ndërmarrjet e prodhimit, juristi ishte pothuaj pa njohur ose vetëm në fillimet e tij kishte filluar juristi i ndërmarrjes. E gjithë kjo etje në një sistem të ri u plotësua deri diku dhe me ato kurset 6 mujore. 6 mujore të tjerë, sepse nevojat në sistemin e drejtësisë ishin vërtet të mëdha. Dhe kjo inerci nuk është që nuk ka vazhduar. Çdo profesion tjetër. Absolutisht. Absolutisht. Gjykata u vu mbi baza tërësisht të ndryshme, gjithashtu ndjekja penale, prokuroria, nevoja për juristët në fushën ekonomike ishte gjithashtu shumë e madhe dhe pikërisht kjo kërkesë reflektoi dhe perceptimin që shiko, ky është një profesion. Po vjen dallga me vonesë? Unë mendoj që po. Unë mendoj që këtu po ndeshemi me këtë fenomen. Perceptimi që juristi ose dhe avokati, gjen punë kollaj, apo është shpërblyer më mirë se të tjerët, nuk është e vërtetë. Është e vërtetë në disa shembuj që zakonisht marrin një lloj prominence në media, në jetën publike, etj, por realiteti është shumë i vështirë. Është shumë i vështirë për të gjithë ata avokatë në të gjithë Shqipërinë që për ditë është shumë i vështirë dhe ekonomikisht. Po të shikoni çfarë diskutohet në mbledhjet e dhomës avokatëve, problemet janë tërësisht të ndryshme. Por jeta publike dominohet nga shembujt, le të themi, më prominentë. Janë suksesi i atyre që janë në televizion për shkak të klientëve që përfaqësojnë, qofshin këta në rastet penale apo në rastet civile kur përfaqësojnë korporata të mëdha. Por nuk është kjo e përgjithshmja. Ky është vetëm një numër i vogël i avokatëve. Por vazhdon pra, po vjen masa totale e avokatëve. Si ekoja e zërit po vjen me vonesë. Nuk mendoj që është ndër profesionet më të paguara në Shqipëri. Për të mos thënë që përqindja e tyre që e ushtrojnë profesionin me hope, pra 6 muaj avokat, pastaj gjejnë punë shteti, pastaj dalin dhe kthehen prapë, është relativisht e madhe. Ajo që ndjehet në këto profesione, të cilat u dominuan nga një kërkesë momentale shumë e madhe, është që produkti i shkollës, shkolla nuk e mbajti dot presionin për të nxjerrë një cilësi të caktuar. Dhe të gjithë bijem dakord që produkti që kjo prodhoi dhe kjo mund sjell dalgën tjetër, pikërisht ishte ai efekti dalgës që mund të kemi një prodhim më të madh, disi më pak cilësor, por që ta shpjegoj me dy llafë. Ja, vetëm ta marrë zonën se më. Atëherë, ajo që duhet themi ne, ekziston një treg pune. Ekziston një treg pune i cili në kohë të ndryshme, në vende të ndryshme është i ndryshëm dhe ka ciklin e tij. Kështu është edhe në Shqipëri. Këtu në Shqipëri ne kemi një veçori, sepse mënyra se si hym në ekonominë e tregut mbas 90-s, nuk kishim asnjë lloj kuptimi as për profesionet, as për tregun, as për tregun e punës. Tashti, në të gjithë vendet e botës ka një moment kur çuni im hyri të studionte elektronik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ishte profesioni më i paguar dhe më i kërkuar. Sa mbaroi ai shkollën dhe masterin mbas 6 vjetësh, ai pati një rënje drastike dhe që shumë e vështirë të gjeje punë. Ndërkohë mbas pak vitesh u ngrit. Atëherë, pra, edhe me punën kështu është luajtja e tregu dhe në Shqipëri. Në Shqipëri mungon ajo që quhet këshillim karriere, që studentët të cilët vendosen është e re, këtë do thoja, është e re. Prandaj, po t'i referohemi viteve të para të zhvillimit,
Është e vështirë, është e vështirë. Prandaj pikërisht çto dhe faktorin tradicional, kulturor dhe psikologjik, i cili të tregon cilat janë trendet, cilat janë profesionet që do jenë më të kërkuar në varësi të zhvillimit të ekonomisë e tjerë, tregu i punës për politikan, për inxhinier, për jurist. Dhe me juristët do të ndodhi kjo, nga që u quajt shumë i kërkuar profesionin në momentet e para, u bë dyndje në këtë shkollë. Sa dalin këta, ndërkohë tregu vazhdon, evoluon dhe ndryshon. Ndërkohë fillojnë prezentojnë dhe në Shqipëri, u prezentua teknologjia, ka hyrë kompjuteri, dhe zanati këtyre ka evoluar me teknologjinë e informacionit. Tani shumë informacione merren online, qofse përpara duhej avokat për çdo ligj që ty të duhej dhe mbrojtur dhe regjistruar, tani ti këtë e bën online, tash ti mund të japësh dhe të marrësh dhe me institucionet online, mund të kalosh deri në variantin të hysh në kontrata, kështu që kjo sjell dhe një ndryshim të profesionit të tyre dhe të përshtatjes në teknologjia, si thuash, përmirëson çdo lloj se megjithatë tregu ndryshon më shpejt se sa shkolla. Dhe është vështirë që shkolla ta është më frigide. Unë pikërisht këtë doja të thonë dhe pasojë që kjo sjell. Por ka një gjë, Mirela, këtu, për mendimin tim, që shkolla e lartë nuk t'jep profesionin patjetër. Shkolla e lartë t'jep një kulturë të përgjithshme profesionale, juridike, për shembull ligjore. Por kjo do të thotë që do bëhesh jurist. Ti mund të bësh një master në administrim publik, në biznes ose në një gjë tjetër, mbaron Harvard apo në Universitetin e Tiranës, po si të qoftë ti bëhesh një gjë tjetër mbas shkollës lartë. Prandaj shkolla e lartë është një kulturë e përgjithshme. Sot shkolla e lartë nuk është si më parë, që mbaroje jurist do shkoje jurist. Sot nuk është kështu. Dhe prandaj ka inflacion juristësh. Natyrisht, po pritshmëria që dikush ka gjej punë, por aty ku ka investuar vitet tëra jete, është padyshim më e lartë. Dhe pavarësisht që ne flasim këtu me një shikim 20 vjeçar që u rit kërkesa njerëz që kanë bërë investime 5 vjeçare brenda ose jashtë vendit, që sot nuk gjejnë mundësi, kjo është një dramë për jetën e tyre. Është një investim i pakthyr. Ka të drejtë mendi aty, sepse shkolla vetëm të formon dhe të përgatit, të vë bazën dhe të vë startin që ti të bësh një karrierë. Dhe mbaron jurist, mund bësh politikan. Po sa starte mund të ketë njeriu në jetë? Ka disa koli. Si pambarim. Sokol ka disa. 3-4 po një. 10 vjet karrierën i vës kthehet do të kollaj start. Sot në sistemin e Bolonjës mbaron 3 vjet juridik ose 3 vjet psikologji, shkon bën 2 vjet për shkenca politike, bësh tjetër gjë. Ose shkon një tjetër. Prandaj ndryshon profesion. Për atë që po flisnim, domethënë që e nisi Sokoli. Problemi është i tillë që në kohën e monizmit një gjë që mua m'pëlqente, kishte lloj planifikimin në drejtim të, që është dhe me standardet, me indikatorët botë. Jo, s'është absurditet. Ja të them një shembull. Një minutë ta mbaroj shembullin. Për shembull, marr fakultetin e stomatologjisë. Sipas indikatorëve të OBSH-s, është një mjek stomatolog për 1200 pacientë. Dhe fakulteti stomatologjisë në kohën e monizmit në Tiranë kishte një intake, një pranim studentësh 45-50, se kjo reflektonte gjithë indikatorët e OBSH-s. Po t'jap një shembull në botë. Në Wales është një popullsi 3 milion, e njëjta Shqipëria, një fakultet stomatologjie 50. Zgjidh me licencat. Jo, nuk e zgjidh me licencat, sepse nëse pas nesër, më fal, licenca edhe ai që del nga një universitet privat në Tiranë, që ka fakultet stomatologjie që tani janë bo 4 a 5. Po pse do e heqësh ti drejt? Kush do i përzjedhë këta 50? Si kush do t'i përzjedhë? Po ka kritere. Më fal, ka kritere. Po privati që se po pikërisht, atë po them që problemi është domethënë që këtu tani është bërë një inflacion dhe kjo dhe inflacioni avokatëve dhe i dentistëve dhe i gjithë. Është çështje që secili merr riskun mbi vete. Se merr se ka dhe disa kështu për ndryshe bëhet. Ka modele ndryshme, ekziston modeli që thotë zonja dhe disa vende të Europës, po ti referohemi Europës, ne referohemi Amerikës gjithmonë. Ne kemi Europën, dhe jemi vend që tentojmë të hyjmë në Europë, nuk duam të bëhemi një shtet i ri i SBA-s. Dhe edhe në Europë ka nivele ndryshme. Ka që e kufizojnë me shkolla e cila ka numër të mbyllur studentësh. Për shembull, ka fakultete në Itali, marr një vend që është shumë afër, që për arkitekturën, që e njoh, ka me numër të mbyllur. Domethënë nuk mundet dot, edhe ata kanë konkurset, ka dhe fakultete që kanë me numër të hapur. Ti prap nuk e ndalon dot. Ashtu, një moment, është model tjetër, këtë du të them, ka modele ndryshme. Është model tjetër e dytë. Por ka që kufizojnë me licencat, ka që kufizojnë me licencat. Po, kufizimi me licenca është gjithë. Ka që kufizojnë me licencat, kjo është. Një mirë, po flasim model ka që konkurenca e zgjidhjet. Konkurenca. Dhe pastaj meritokracia, dhe pastaj ti të shiko keni një zaviuar ke 10 ka që kufizojnë me territor. Le të jemi të ndershëm. Kush është kryetar i komisionit të avokatisë? Jo, thjesht ta mbyll, meqense rreshtova këto. Ka që kufizojnë me territor. Për shembull, deri vonë Shqipëri ka qenë, nuk e di, po them kot farmacit, çdo rrugë supozojmë nuk mund të kishte më tepër se një farmaci.
tani është liberalizuar, mund të kenë dhe 2-3. Kjo është heqës kufizimin në këtë pikë, dhe nuk e di kjo sjell dëm apo nuk sjell dëm. Ka indikatorë të ndryshëm. E zgjidh tregu thon disa, po disa tjerë thonë që konkurenca bëhet aq e pamëshirshme dhe ulja çmimeve bëhet aq e madhe sa që shtohet mundësia për të ulur kualitetin, ulet kualiteti i ilaçit e tjerë. Pra, duhet të them që nuk ka një formulë në momente të ndryshme shteti herë liberalizon, herë shtrëngon. Por në shtete të cilat nuk kanë kontrolle të forta, se po hyjmë në një çështje tjetër fare, ku ti nuk e ushtron dot kontrollin e rregullave, liberalizimi dhe konkurenca e lirë është një zgjidhje më e mirë se sa kontrolli. Që thash ti nuk e ushtron dot. Pikërisht, prandaj po them që shtetet e dopta, nuk prandaj po them që nuk ekziston një formulë. Jo vetëm në vende të ndryshme, pas brenda një vendi, edhe një vend në periudha të ndryshme e liberalizon ose e shtrëngon në varësi të profesioneve. Unë po marr rastin konkret, arkitektura. Arkitektura ka qenë një nga degët elitare dikur, dilte vetëm një kurs me 28 veta. Sa aq nevojë kishte. Aq nevojë kishte. Sepse regjimi nuk donte që të kishte më tepër nevojë, njerëzit duhet punonin prodhim, ose në bujqësi, ose ose të jo vetëm aq, po arkitektura kishte edhe gjërat e standardizuara. Jo, po çdo krijoi një model që për 20 metër katror, një balkon drejt. Ishte i unifikuar në gjithë vendin. Jo, përveç kësaj ishin projekte tipe, u quhen projekte tipe. Ti ishe detyruar të bëje projekte. Po ishte projekt tip që ai pallat bëhej kudo dhe nuk mund ta ndryshojë. Shih me sa me trishtim po të shef nako. Edhe tani tip është vetëm fasada ndryshon. Fërirë vërtet. Shiko, tani është tip sepse e regularizon ekonomia e tregut të qenit tip. Domethënë njerëzit duhet blejnë një apartament vogël, s'kan para për blejnë një apartament të madh ose të xhami jashtë. Eksakt. Pra, nuk është një tipizim i imponuar nga një ligj, po është një tipizim që imponohet nga tregu. Pra, ndryshon tipizimi. Domethënë, nëse do të hyjmë këtij muhabetit se sa ndikon tregu në tipizimin e gjërave është tjetër histori. Por ajo që do thoja unë është kjo që edhe neve jemi në disa forma rregullimi. Unë këtu kam një ligj që po përgatitet në parlament, natyrisht nuk ka nevojë të lexojmë ligjin, i cili flet për krijimin e urdhrit profesional të arkitektëve dhe inxhinierëve në rastin konkret. Pra flitet për të rregulluar profesionet. Rregullimi i profesioneve bëhet pikërisht për këtë gjë. Jo, do rregullohen 10 ose 12 profesione. Me këtë ligj, ky është për këtë, me këtë ligj. Po tani është një ligj kuadër i qeverisë, i cili rregullohen profesione të cilat kanë impakt mbi jetën dhe sigurinë e njerëzve. Domethënë mjeku, arkitekti, inxhinieri, psikologu. Psikologu nuk besoj. Psikologu nuk e fusin me impakt. Eksakt. Ky që s'ka impakt fare. Është faktor impakti. Jeni pa impakt. Dhe kjo bëhet pikërisht sepse profesione të tilla, ku hyn edhe juristët që përmendi Sokoli pak më përpara, meqense kanë një impakt jo vetëm mbi ekonominë e njerëzve, por edhe mbi individ, ekspert kontabël e tjera, rregularizohen që të mos ndodhë një fenomen që duke u bërë një numër shumë i madh njerëzish, të humbas kontrolli i tyre ndaj klientit, ndaj vetes vet, po dhe ndaj shtetit. Pra, po vjen dhe në Shqipëri ky moment ku do rregularizohen me ligje dhe profesionet. Nuk do të jenë më aq egra, po themun, aq sovazh sa kanë qenë deri tani. Atëherë spotet publicitare rikthehemi për pjesën e dytë. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision fokusuar tek preferenca e shqiptarëve ndaj profesionit. Kemi folur në përgjithësi për se si ka ndryshuar kjo preferencë para vitit 1990, pas vitit 1990 në balans dhe në raport dhe me tregun. Dhe doja që në këtë pjesë diskutonim dy çështje dhe një po quaj nën çështje, një që lidhet se sa përputhet preferenca për profesionet të Shqipërisë me preferencën ose me tendencën botërore të këtyre profesioneve, kryesisht ato të vendeve të zhvilluara, si dhe në pjesën tjetër se cilat do të ishin profesionet që duhet të orientojë shoqëria shqiptare. Pra ato që meqense planifikimi nuk ekziston, po tentojmë bëjmë në një mini planifikim në studio, duke llogaritur pastaj dhe ndryshimet e profesioneve që zonja Bogdani më foli pak më parë, që ndodhin gjithmonë si pasojë e presionit që vjen nga tregu, nga dëshira e njerëzve për karrierë, ose nga zbulimi vetvetes në një moment caktuar të jetës së tyre. Zoti Nago, sa përputhet tendenca e profesioneve në Shqipëri me tendencën botërore? Unë ju vura listën nuk e di, këtu nuk i kam, listën e profesioneve në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës, profesioni më i rëndësishëm është këshilltar financash. Në shpjegim shëqëroj me të ardhurat vjetore për një këshilltar të mesëm, pra konsiderohet niveli mesëm i të ardhurave. I dyti është shkencëtar i mjekësor, i treti është inxhinier kompjutersh, i katërti është inxhinier mjedisi, i pesti është biokimist, që në Shqipëri është duk fare, i gjashti është menaxher shitjesh, i shtati është epidemiolog, i teti është analist i sistemit kompjuterik, i nënti është atlet. I 10 është agent dhe menaxheri artistëve dhe atletëve, i 11 është menaxher marketingu,
i 12 ish producent dhe regjizor, i 13 ish avokati, i 14 ish menaxher reklamash dhe promocionesh, i 15 ish analist menaxhimi, i 16 ish piloti, i 17 ish ekspertë dhe sigurimeve, i 18 ish menaxher shërbime shëndetësore, 19 është agent shitjesh dhe marketingu dhe 20 është menaxher financash. Nga kjo që lexuar aty është e qartë që preferencat në Shqipëri nga preferencat në Shtetet Bashkuara ka një diferencë të madhe. Ka diferencë shumë të madhe. Sepse natyrisht reflekton një shoqëri që është në një stad tjetër zhvillimi, një shoqëri sapo dal nga një ekonomi tërësisht e centralizuar. Por unë mund të them që preferencat në Shqipëri janë të ngjashme me ato të vendeve që kanë kaluar të Europës Lindore. Të Europës Lindore dhe qendrore, le t'i quajmë, pavarësisht nga disa prej tyre më të avancuara. Vendeve që janë më në zhvillim, që nuk e kanë arritur. Që kanë reflektuar tranzicionin nga një ekonomi tërësisht e planifikuar në një ekonomi. Do vendet e lindjes, ju jeni shkolluar në një prej vendeve. Unë mund të them që pasqyra e viteve 90, pra vite që unë kam kaluar dhe ka qenë shumë e ngjashme me preferencat e këtushme, edhe atje vështirësitë e riorientimit në një karrierë që tashmë nuk drejtohej nga planifikimi i përgjithshëm, por nga forcat e tregut, krijonin probleme dhe situatat një si këtu. Veçanërisht në ato zona ku papunësia ishte në nivele që siç është sot Shqipëria, dhe kjo edhe në vende shumë zhvilluara si Çekia dhe Slovakia, kishte rajone të tëra që për shkak të pozitës gjeografike apo të industrive që ishin mbyllur, kishin papunësira në shifrat 10, 12, 15, 18%. Mentaliteti dhe fryma e përgjithshme dhe preferencat ishin të ngjashme me Shqipërinë. Ajo që unë mendoj është që përveç këtyre preferencave bëhet fjalë për një situatë ku e papritura e të nesërmes është më e madhe se në vende që kanë një traditë më të gjatë me tregun. Pra, lind pyetja tjetër, nëse këto preferenca, ose ky informacion që vjen nga tregu sot, transmetohet tek ata që duan të bëjnë zgjedhjen e karrierës apo tek prindrit që janë një forcë e madhe për të drejtuar fëmijët e tyre tek profesioneve, në mënyrë të tillë që në fund të fundit të orientohen, paqartësitë e jetës dhe të papriturat e jetës në një vend ende në zhvillime tilla, apo siç është Shqipëria, apo le të themi Evropa lindore në përgjithësi, janë më të mëdha. Ndërkohë që në Amerikë kjo reflekton realisht kërkesat që ka, le të themi, për këshilltar financiar. Nga viti në vit, ky është një rating i përvitshëm, domethënë nuk është se shkon 10 vjet. Për shembull, në Shtetet e Bashkuara prej vitesh ka një frymë kundër disa profesioneve avokatës, pra specialiteteve, veçanërisht atyre që ndjekin sigurimet apo atyre që ndjekin për kundër i shohim pak si mashtrues. Mënyrat e tyre të marketimit apo të përfitimit të klientëve janë quajtur si jo etike dhe kjo ka dëmtuar të gjithë imazhin e asaj. 10 vjet më parë, preferenca është e ndjeshme më tepër ndaj pjesës morale të shoqërisë. 10 absolutisht. Dhe 10 vjet më parë nuk ishte ky reputacion që më pas ka ardhur duke u ngritur. Një reputacion që kishte gëzuar shumë në vitet 60 për shkak përpjekjeve për drejtë e njeriut etj, i cili një pjesë e profesionit e rëndoi këtë imazh. Ne nuk kemi ardhur ambientalistët sot, që ka krijohet e kundërta, domethënë kanë edhe një lloj reagimi negativ, po themi ndaj ambientalistëve që dikur konsiderohet si profetët e një ajri më të pastër apo një qyteti më të jetueshëm. Ajo që doja profesioni katë, çfarë është inxhinieri mjedisit? Inxhinieri mjedisit është një profesion i cili në Shqipëri ka filluar të përvjohet edhe këtu tek ne, për shembull edhe në fakultetin e inxhinierisë. Çfarë më thon tamam? Janë njerëz të cilët studiojnë kryesisht impaktet ambientale në pikpamjen inxhinierike. Po them unë në rastin konkret, inxhinier mjedisi bën një oponencë edhe për një minier. Domethënë kjo minier vërtet si të ardhura për çfarë impakti ambiental ka, raport mund të zhduket uji për komplet zonën. Jo, ka filluar të përvjohet ideja që vetëm po e vuri shteti si kusht se po të jetë një inxhinier mjedisi për shkak bën oponencën edhe për një në të gjitha lejet. Çementifiç ose një fabrikë çemento janë një zonë caktuar apo jo, se nuk mjafton një kimist themi i cili merr një mosër ajri zanën tani për fabrikat e çementit. Jo, do të them që fabrikat në përgjithësi këtu janë parajsa akoma se mungon pikërisht kjo lloj gjëje, por në momentin që bëhet sensitive situata, nuk është e vërtet, ke kritere, ke kushte. Pavarësisht se nuk është një inxhinier i mirëfillt ambienti, po është një inxhinier kimist, apo është një inxhinier tjetër, apo minierash, i cili në... Kjo është përshtatje e profesione, kjo ndryshim për përshtatje. Nuk është profesionist. Po patjetër. Në tendencat unë vërë edhe diçka tjetër.
tendenca orientohet e zhvillimit edhe në botë, nuk është një lloj kuptohet, orientohet dhe mbi bazën e strategjisë së zhvillimit të një vendi. Në vendin tonë, ne nuk kemi nuk shohim një perspektivë zhvillimi industrial, ose, si më thënë, shkencor, e tjera me radhë. Ne kryesisht zhvillimi i vendit tonë është orientuar në nivelin e shërbimeve në gjitha sferat, domethënë duke filluar që nga arkitektura, ndërtimi, deri tek puna sociale dhe nivelet e tjera. Në këtë ndërtimi është aktivitet prodhues i drejt për drejt. Bile mund të jetë i vetmi aktivitet prodhues që funksionon në Shqipëri. Arkitekti, ose që funksiononte deri para pak muajve, para se të fillonte sulmi ndaj ndërtuesve. Arkitekti. Jo, para se të inflatoj tregu me ndërtime kështu spontane të pastudiuara. Edhe mjeku e tjera. Gjitha këto janë nivele stomatologu, janë nivele shërbimesh në kuptimin që ofrojnë shërbime për popullsinë. Dhe kjo është tendenca e zhvillimit tek ne pak a shumë, edhe ekonomisti madje. Kështu që tendencat e profesioneve tona... Ekonomisti pati një boom momentin e ardhjes bankave dhe shtimit tyre. Kalimi nga një bank në një sistem tër bankar. Kështu që tendenca e zhvillimit profesional tek ne pak a shumë do orientohet edhe në këtë tendencë zhvillimit të shoqërisë shqiptare. Ne po përqendrohemi, do të thoja Blendi, vetëm tek arsimi lartë. Unë e preka pak përpara. Jo, ju pyeta në fillim për tendencën, a është larg tendencës përgjithshme botërore? Jo, unë do të thoja që është larg, domethënë duke marrë në konsiderat atë që tha dhe Sokoli, që rrethanat e zhvillimit të vendit ton janë komplet të ndryshme. Dhe padyshim që tregu kërkon të tjera investime, si të thuash, në lëmin e profesioneve. Qëndron ajo që u tha këtu, që profesionet që ne i prekëm, që janë më të lakmueshme, vazhdojnë të jenë të lakmueshme, paçka se ajo që u tha përsëri është shumë e drejtë që ndryshon. Tregu është për vit ndryshon. Dhe një profesion juridiku që kërkohet sot, vitin tjetër do të ketë një oscilacion, do të thoja madhor. Mendoj që edhe proceset integruese të Shqipërisë do ndikojnë në preferencat e njerëzve. Domethënë, si thosh, sot akoma gjykohet brenda kufive territorial shqiptar. Do ketë një mundësi më globaliste? Padyshim. Një për shumë arsye që unë shikoj, për shumë nuk më them botë, po të paktën aty ku kam jetu vitet e fundit edhe kam studiuar në Britaninë e Madhe, ose të paktën në ato dy universitete që kam qenë atje, domethënë, unë prap ajo që kam vënë re, juridiku, law school-i, domethënë, dhe ekonomiku, dhe sigurisht këto lëndët mjekësi, sepse ato janë në çdo vend janë kështu, domethënë, janë me preferenca. Një gjë për shembull aty që një gjë që kam vëre në drejtimin e shkencave sociale apo të shkencave politike, është ajo që quhet European Studies, studime europiane që tani e përmendi dhe tani, që mbase reflekton dhe këtë domethënë tendencën që ka marrë dhe kudo me këto zhvillimet e Bashkimit Evropian etj. Kështu që në çdo departament shkencave politike dhe jashtë është ky drejtimi i studimeve europiane, që faktikisht ka hyrë, po fillon të hyrë këtu në Shqipëri, domethënë. Ne sot kemi pothuajse fare ekspert që lidhen me nivelet e caktuara të institucioneve europiane. Janë të gjithë ato që kanë mbaruar jashtë, domethënë, po që është bërë goxha deg. A është ndryshme tendenca e këtushme me tendencën e vendeve në perëndim? Unë në këto që përmendëm deri tani, për shembull ekonomikun dhe juridikun, unë nuk shikoj, të paktën këto të dyja në flas gjithmonë për Britaninë e Madhe, atje është, domethënë, mjekësia gjithashtu. Po janë dhe këto të IT-s. IT është tendencë botërore edhe shqiptare e 20 viteve të fundit. Atëherë unë do të thoja që kërkesa dhe tendenca, trendi i zgjedhjes së profesioneve është një funksion i shumë faktorëve, që janë faktorët shoqëror, faktorët politik, faktorët është shumë ekzekutivi, qeveria që me politikat dhe strategjitë e saj si orienton vendin, si orienton shkollimin, si përputh shkollimin. Cilat do të ishin profesionet që ju mendoni që Shqipërisë duhen? Dhe këtu unë do të thoja që Shqipëria nuk bën përjashtim nga kjo pikpamje, sepse në një ekonomi globale, të njëjtat kompani që operojnë në vendet shumë të zhvilluara, çvendoset dhe operojnë dhe në vendet në zhvillim. Kështu që kërkesat për profesione, po të shikojmë tani ne, kanë filluar të ndryshojnë. Për shembull, vjet re që është rritur në treg kërkesa për IT, sepse shumë procese e kërkojnë dhe shumë shërbesa e kërkojnë këtë inxhinier dhe konkurenca është shumë e madhe. Sektori publik e ndjen presionin që i bën privati me pagat. Veç kësaj, qeveria me politikat dhe strategjitë e saj, po e nxit atë, futja e internetit nga në çdo shkollë tani në çdo familje, informatizimi ose elektronizimi i shumë shërbimeve në sektorin publik dhe privat, nuk po riti përmend se do bëj bilanc. Cila do ishte tendenca në Shqipëri? Sugjerimi për profesionet, po. Në Shqipëri tendenca do të vazhdoj. Cilat duhet jetë sipas jush?
Sipas me duhet vazhdoj e njëjta kërkesë për jurist, për ekonomist, për inxhinier. Do të vazhdoj të jetë i ngushtë tregu i shkencave sociale, do të hapet ai i këtyre profesioneve si veteriner, sepse gjithnjë më tepër në shoqëri kanë hyrë kafshët shtëpiake, për të cilët njerëzit kujdesen shumë. Profesioni i psikiatrit apo psikanalistit, që është relativisht i prezantuar mbas viteve 90. Prandaj e tregojnë shokut dhe shoqes, janë lehtësohen. Jo, ka ikur ajo tradita, ka ikur, nuk është më aq shumë sa më përpara. Kanë qenë para viteve 90. Pra, duke qenë një funksion i tillë, ku shumë faktorë ndërthuren, dhe shoqëria shqiptare këtu nuk bën përjashtim nga tendencat dhe trendet e shoqërive. Po shërbimet e tjera në një vend që mendon që të ketë bumin më të madh në turizëm e të tjera. Duket sikur juristët pastaj do i kthejnë kamarier. Shiko, turizmi po ta marrësh në këtë çfarë përmenda unë, hyn tek profesioni i ekonomistit. Ndërkohë, specializimet brenda këtij profesioni për turizëm. Po ato janë specialitete. Specialitete brenda të njëjtit profesion. Unë desha fillimisht të flisja për faktin që për zanatin që thash si e perceptojnë ose si e planifikojnë karrierën. Dhe vendimarrja në Shqipëri duket që ende nuk është liruar plotësisht nga disa stereotipe apo nga disa mentalitete që u krijuan këtu për vite dhe askush këtu nuk ka faj, apo nga përkthimi i sinjaleve që sjell tregu. Jemi prapë të avashtë në këtë. Dhe duket që ato ndarje që ne përmendëm në raundin e pyetjes parë, shkolla e lartë, prodhimi, zyra, këto duket që ende prevalojnë në këtë vendimarrje. Ndërsa tregu do kërkonte që dikush të shkonte drejt profesioneve që paguhen më mirë. Dhe ajo që ndjehet për ditë, për të paktën nga kontaktet që jemi me biznesin, me njerëz që punojnë në fushën e inxhinierisë, këtu mungon një shtresë e mesme e teknikëve, po në çdo fushë. Unë këtë e kam hasur në sektorin e ndërtimit, në sektorin e ndërtimit të rrugëve, në sektorin e inxhinierisë, shumë profesione nuk shihen si profesione jetë. Dhe këto është i vetmi vend i botës që kamarierët janë deri 20 vjeç. Janë jo pak të paguar. S'ka njerëz në çdo botë shef kamarier që gjithë jetën mendon që do punoj kamarier. Ky është problemi i madh në shumë fusha sezonale. Ky është problemi i madh në shumë fusha të shërbimeve, ne shohim sot që shtetas të huaj, nga Kina, nga Italia, Greqia, Gjermania, Austria, dominojnë pikërisht të vazhdim. Dhe jo domosdoshmërisht profesioni i tyre kërkon është në emigracion që është e super specializuar për këtë nivelin e mesëm të shërbimit. Ndërkohë që është provuar që e gjitha kjo shtresë ka jetëgjatësi më të madhe në këtë profesion, ka adaptueshmëri më të madhe ndaj zhvillimeve që mund vinë, sa dhe ata kanë zhvillimet e tyre për gjatë një jetë 40 vjeçare profesionale, por nuk shohim që tendenca të jetë drejt tyre dhe reflektohet në faktin që edhe arsimi profesional në këto vite nuk ju dha një përparësi, le të themi, apo një nxitje, dhe unë mendoj që pavarësisht se tregu do t'i ai që do t'i jap drejtimet kryesore, mendoj që këtu ka vend për të dhënë një nxitje, qoftë në formën e nxitjes së arsimit profesional, qoftë kjo edhe duke subvencionuar ndërmarrjet e mesme dhe të vogla, dhe këtu ka programe të tilla për nxitjen e tyre, që punësimi të shkojë pikërisht drejt tyre, sepse këto janë të ardhura të qëndrueshme, afatgjatë dhe jo pak. Do të qëndrojmë besoj tek ajo që ne sot nuk duhet u themi të rinjve tanë në Shqipëri apo kudo që janë, që patjetër me domosdo duhet të bësh një shkollë të lartë, mor djalë ose moj vajzë. Është domosdoshme ti të gjesh veten. Dhe vetveten nuk e gjen vetëm me shkollën e lartë. Patjetër që e gjen me një shkollë profesionale. Dhe unë di pasioni për profesionet ka vdekur kanë përshtypjen, ëh. Jo, ka drejt shumë. Dhe unë di që sot ka një tendencë, dhe sinqerisht e përshëndes këtë, ka një tendencë për të vënë pikën mbi, si të thuash, tek shkollat profesionale. Unë e preka dhe çfarë dhe doja ta zhvilloja. Në kohën e mbretit në Shqipëri ka pasur shkolla profesionale. Në regjimin në regjimin komunist pati një shtrirje në ekstrem, do të thoja, të shkollave profesionale, për zoteknik, për ndërtim, për elektrik, për teknik miniere, për të gjitha. Edhe pse ishte ekstremizuar, unë do të thoja që sot nuk ka arsye që në këtë zhvillim që ka Shqipëria, shkollat profesionale të jenë të vdekur.
Është e domosdoshme, ajo që prekëm në fillim, zanati. Zanati sot të jep bukë. Ti shiko, punojnë me dritare, dur alumin. Zanati ka dhënë bukë gjithë jetën, a? Ka dhënë dhe do t'japë. Po ka dhënë dhe do t'japë. Dhe nuk është e thënë, sepse tendenca, më falë Blendi, që të mbarosh shkollën e lartë është shtyrë në një frymë populiste. Dhe po s'bëre sot shkollën e lartë quhesh si në atë kohë, si të thua që të vinin termin reaksionar. Atëherë, ai që s'mund të shkollën e lartë quhej familje reaksionare, ku e di unë. Ndërsa edhe sot është kthyer një domosdoshmëri, s'ke shkollën e lartë, mos, është pse duhet ta kesh me domosdoshmë shkollën e lartë kur ti e gjen veten edhe ndryshe. Shiko, duhet të them diçka që me shumë të drejtë theksohet ky aspekt. Neve do krijojmë një ushtri të papunësh me shkollë të lartë, që është një problem shumë i madh. Ndërkohë që ka profesione. Do punojnë si teknik mesëm. Eksakt, po ç'o ndodh, do riformatohen. Domethënë, kam disa miqtë, do jap një rast konkret, disa miqtë që nuk duhet t'ja zë emrin, janë njerëz njohur, po ngrën një oficinë të madhe, e cila duket do të jetë lidhur me Opel Chevroletin. Dhe njerëzit që ata kanë marrë për të punuar si mekanik, gjenerike, janë që kanë mbaruar inxhinieri mekanike. Pra janë inxhinier mekanik, cilët punojnë si punëtor gjenerik. E bëjnë shumë mirë punën, njohin anglisht, janë gjendje të azhurnohen nëpërmjet manualeve, po bëjnë një punë që është ekskluzivisht kjo ndodhet tek ekonomistët. Instikti absolut i çdo njeriu dhe drejta për të punësuar. Eksakt. Unë jam kryetari i shoqatës dhe shumë arkitekt më thonë që marrin vajza ose çuna që kanë mbaruar për arkitekturë, të cilët bëjnë punë, po themi, shumë të ngjashme me një lloj sekretarie në studiot e ndryshme të profesionale. Pra, janë me shkollë të lartë dhe bëjnë një punë që mund ta bënte shumë mirë dikush që do kishte mbaruar realisht për sekretari. Dhe që mungojnë. Dhe që mungojnë. Është hapur sekretaria një profesion shumë dhe mungon sekretaria profesionale. Eksakt. Për shembull, juve vetë duhet ta keni ndjer nevojën për një sekretar ose sekretare profesioniste, domethënë që kryen gjithë funksionet. E njëjta gjë vlen për dualuminin. Jo se mungojnë shkreli, jo se mungojnë shkollat profesionale duke neve. Këtu nuk ekzistojnë pothuajse. Këtu pothuajse nuk ekzistojnë. Nëse do hapim gamën e shkollave profesionale, Shqipëri është dramatike situata. Ka shumë pak. Nuk ka shkolla profesionale. Për shembull, është një problem i madh. Për shembull, po them vetëm një gjë, shumica e njerëzve që bëjnë llamarinat për bakrin në Shqipëri vinë nga Bosnja ose nga Slovenia. Njerëzit bëjnë bakrin. Shkolla profesionale më fal, është shkolla e mungesë profesionistësh për zanatet elementare, që është llamarinisti. Që ka dhe treg. Që ka treg të zakonshëm dhe marrin para shumë madhe në Shqipëri ata. Kjo është që lidhet dhe me tendenca, se ti sot ke shqiptar që janë profesionistë të shkëlqyer që punojnë në Greqi dhe gati për të njëjtat të ardhurat që ata kanë ti merr kinez sot për të punuar në Shqipëri. Është dhe një kaos që është krijuar. Jo, kanë filluar të vinë ata. Pse është krijuar kjo? Sepse cilësia e jetës. Vala goditse që tha më parë, vjen më ulët si jetës në Greqi. Njerëz që bëjnë për shembull tullën e Jo, nuk paguhen. Edhe kur nuk paguhen më mirë. Edhe kur nuk paguhen më mirë. Edhe kur nuk paguhen më mirë, ata preferojnë një vend perëndimor sepse shkollimi i fëmijëve është më cilësor, shërbimi shëndetësor është më mirë, benefitet pastaj sociale që t'japin unë do thoja që se mbaroi shkrelin, fal. Jo, doja të thoja këtë, domethënë unë mora idenë e llamarinës si një gjë shumë e zakonshme. Tullat e pasuvatuara i bëjnë zakonisht kinezët, që quhet fachavisa, kështu ka marrë këtë term tuaj edhe në Shqipëri. Sepse shumë e vështirë që të gjesh murator shqiptar, të cilët murin e bëjnë, por kur vjen puna për mur të pasuvatuar, që tulla duhet të jetë fugat me standarde të tjera, nuk e bëjnë. Janë punë shumë thjeshta në fakt, realisht thjeshta, që duan një shkollim paraprak. Ndërkohë e bëjnë shqiptarët në Greqi kanë përshtypjen një tillë. Këtë mund ta bëjnë në Greqi, po është kjo që tha zonja që në Greqi kanë benefite të tjera, nuk është problemi thjesht i rrogës. Është problemi që shkollimi i fëmijëve, janë sigurimet që aty pjekja e pensionit, gjëra të tjera që Shqipëria akoma perspektiva e fëmijës që ata e mendojnë më të madhe vetëm shkollimi. Atëherë. Prit ta mbaroj. Dhe do të thoja këtë, në qoftë se neve do ta mbushim këtë boshllëk me disa shkolla profesionale të azhurnuara, se ti mund të kesh një shkollë profesionale që bën gjëra të cilat nuk i duan më njeriu. Ka qenë dikur shkollë profesionale në arte që merren me dizajnin industrial, të cilët pjesa më e madhe e këtyre shkonin dhe merreshin me dizenjot e copave që bëheshin në kombinatin tekstileve apo në kjo gjë tani është jashtë loje, sepse mungojnë kombinatet që prodhojnë pëlhura në Shqipëri. Edhe të vinë gatshme, nuk besoj se ke nevojë për shumë. Por ka lindur një figurë e re që tregu e kërkon shumë, që është dizajneri, i cili merr pjesë jo vetëm në promovilimet e shtëpive, por edhe në bërjen e reklamave, edhe në shumë shfaqje tjera të jetës moderne në Shqipëri. Sidomos dizajnerit e brendshëm të shtëpive për cila interior shkollë mungon designer, krejtësisht. Mundohen ta mbushin pak arkitektët, pak piktorët, por që është një profesion vetë ky. Domethënë ajo që bëhet është një improvizim më tepër se sa një. Atëherë kjo është një kërkesë që siç e verbalizuat ju, e ka sjell tregu dhe zhvillimi
stadi aktual i zhvillimit të Shqipërisë. Dhe pikërisht këtë nevojë që e ka prezantuar tregu, vdekjen e profesioneve për efektet që të gjithë i dimë dhe për arsyet që të gjithë i dimë, dhe prandaj në këto vitet e fundit, dhe është tani e re iniciativa, për të investuar dhe për të forcuar arsimi profesional. Janë një sër shkollash që do të ngrihen dhe po mbështeten shumë iniciativat e atyre biznesmenve apo kompanive të vogla, të cilat kanë filluar të hapin shkolla të këtij lloji. Prandaj dhe kjo themun është si të gjithë profesionet e tjera, zanatet e tjera, do të vi. Për shembull, zanati në ndërtim, disa banka kanë filluar të hapin shkolla profesionale pranë universiteteve. Të prodhimit të Po kanë filluar pranë universiteteve. Të prodhimit të industrisë së lehtë këto të vogla, prandaj kjo është një trend, një tendencë dhe një lloj zanati ose lloje zanatesh që do të vinë në Shqipëri. Ka lindur sot nevoja Klanit ndërtoi një fakultet mundshëm ose shkollë 2 vjeçare gazetarie për të krijuar, jo vetëm gazetarie, flas operatorësh, regjizorësh, të tjerë, të cilët ti nuk i gjen dot. Duhet dëgërosh ti. Është një nevojë që e tregon. Padyshim, nuk është universitar në nivelin universitar. Teknikësh do thoni ju. Jo vetëm teknikësh, edhe gazetarësh, se gazetarit mjafton të 2 vjet për të marrë një formim. Shiko se ne na shkon. Jo më perëndim. Detyrimisht gjithë ne kemi kontakt me profesionet të larta. Me që morëm perëndimin, 75% gazetarëve nuk janë të shkolluar në gazetari. Po thuaj se 80% atyre që mbarojnë gazetari shkojnë zëdhënësa edhe PR, marketing, për atë që quhet School of Journalism do ta bësh 4 vjeçin. Po nuk ka diplomën. Ne duhet nisim edhe nga numrat, sa njerëz do punojnë në sektorin e PR-it, po them unë. Sado të jenë numrat kufizuar. Ndërkohë ne kemi nevojë për marangos. Marangos. Kemi nevojë për xhamaxhi, po them unë, po marr gjëra shumë që i shtron jeta përditshme. Hidrauliku është një punë që fiton shumë para. Fiton realisht shumë para. Domethënë, nëse i mbir, nesër nuk do të ketë që themi neve një prirje të veçantë për të marrë një shkollë. Jo, një mend për shkollë që ta vazhdoj me profesionalizëm edhe punën që do bëj. Se pengon stigma që është akoma. Paragjykimi i shoqërisë. Këtu është e vërtetë që ne vazhdojmë me atë mendësinë e vjetër dhe kjo është një lloj sëmundje që ka shoqëria. Sot ka ndruar. Sot një njerëz që fiton para është i respektuar. Të prindët edhe jashtë në botë kanë atë zhvillimin e talenteve të fëmijëve. Nuk ka çështje jete apo vdekje dhe nuk shkon asnjë nga prindërit e huaj të ngrihet të lërë Shqipërinë dhe shkoj të jetoj 4 vjet të janë dakord. Jo, një prind amerikan, një prind anglez, një prind francez nuk ngrihet si prindi shqiptar, të ikë gruaja të lër familjen këtu dhe të ri 4 vjet në Angli, a 4 vjet në Amerikë, që fëmia ti shkollohet, që ti gatuaj, që ti ri afër dhe ta detyroj të bëj shkollën kur nuk do. Kjo është një dashuri e madhe e shpjeguar nga varfëria, nga pamundësia e shkollimit, e shoqëruar me sakrificë, po kjo tregon një mentalitet, një mendësi, një sjellje që nuk është për tu kritikuar nga kjo pikpamje, por duhet prezantuar dhe ideja që fëmijët mund të punojnë dhe në zanate që nuk ka nevojë për arsimim shumë të lartë dhe nuk ka nevojë aty jashtë. Nuk je më i miri po shkove deri në doktoraturë, në Shqipëri është krijuar ideja që aty pastaj është një tendencë, për shkak që unë e kam vënë re dhe që përpara ne nuk e kishim, për shkak që aty ku ta ke talentin. Aty ku ta ke talentin fëmia, okay, teci, në atë lloj që ka domethënë. Ndërkohë që këtu ka qenë më shumë për gjëra të tjera, domethënë vjushmëri të profesioneve të prindërve, të tregut, të kësaj të ashtu. Gjithë shoqëria me talentin ndaj fëmijëve që donin të merreshin me sport. Mbase që ne këtu e bartin këtë mentalitet dhe themi zanate katunarësh ose katunar dhe qytetar. Po ti referohemi një përcaktimi dhe bot kuptimi më ndërkombëtar, më globalist, ka gjithandej njerëz që lëvizin nga fshati, nga mali në qytet, nga një vend me qytetin, nga një vend atje ti je në rrugë më pak i zhvilluar dhe një pjesë e mirë nga ne kanë emigrantë dhe çdo njeri ka të drejtë, ajo vjen nga fakti. Çdo njeri ka të drejtë të tentojë për një jetë më të mirë dhe prurjet që vijnë nga zona më pak të zhvilluara janë prurje të domosdoshme për qytetin. Po fshati me qytetin këtu ku krahasohet me fshatin me qytetin. Asgjë s'krahasohet fshati me qytetin dhe në Amerikë jam çudit me fshatin amerikan. Janë të ndryshëm. Fshati nga qyteti ndryshon. Nëse jeton në fshatin atje, ne përdorim me përbuzje dhe kjo është gabim. Kjo është gabim. Ne nuk duhet të përbuzim fshatin, ne duhet të përbuzim të ardhurit. Kurse ato që jeton në countryside dhe në village, ata
organ upper middle në class. fshate, që t'na kuptojnë. Po pra, në fshate. shumë si ka e kuptove. Jo, uaj kuptova, unë ta kuptojnë, po flasim për gjithë Shqipërinë, për telespektatorët. Atëhere, ata që vinë këtu, dhe sidomos të ardhurit nga zona të thella që s'kanë zanate, janë ata që bëjnë ato profesione që qytetarët e Tiranës nuk i bëjnë. Sikundër bëjnë emigrantët shqiptarë dhe të vendeve në zhvillim në vendet e zhvilluara. Kjo është një lëvizje popullsie dhe një mënyrë prezantimi profesionesh dhe përzierje që ne nuk duhet ta zanatesh. Ka një Nuk duhet ta tjetër. Se nuk janë të kualifikuar. Që nuk preferon ta bëjë një punë caktuar në Shqipëri, e bën në Greqi. I njëjti person. Duke se çështja një shtëpi, supozojmë. Po, çështja e paragjykimit. Ja vetëm zoti Marisi. Duhet na shqetësoni një fenomen tjetër. Në moshën më të mirë, në këtë Shqipëri, e cila është në zhvillim, ka një treg ndërtimi, ka një treg në gjitha fushat e saj, domethënë vazhdo të jetë zhvillim. Duhet na shqetësoj fakti që shumë të rinj, të cilët në fakt jemi koshient, shkollën e bëjnë për ta bërë si shkollë të lartë. Në moshën më të mirë të punës, në moshën më të mirë fizike të tyre, ku mund të japin dhe të jenë rentabël dhe për punë të tjera, dhe për zanate apo punë të tjera, këta kalojnë 5 vjet, 6 vjet, 7 vjet, 8 vjet aty në një shkollë të lartë, mbarojnë shkollën e lartë dhe prapë ngelin edhe pa punë. Ky është momenti. Kjo ka të bëjë. Kjo ne na duhet shumë shpjegim. Ka qelluar vetëm një sekond. Ka qelluar që shoh shpesh emisionet e televizioneve tuaja ose edhe italiane, ku të rinj që pyeten thonë që kanë dhe preferenca të tilla. Thotë që unë do gjestoj për shembull barin e prindërve të mi. Që do thotë merresh me një bar, nuk ka rëndësi se do bëhem mësues. Ti nuk gjen asnjë të rinj në Shqipëri që thotë do punoj në një bar apo do bëhem mësues. I ketë gjithë thonë. I dëgjova një ditë, njëri thoshte do bëhem artist Hollywoodi, tjetri thoshte do bëhem kështu, njëri tha do bëhem avokat atë të shembytën. E quajtën budalla. Domethënë, ka një lidhje që është një tendencë, por nuk ndodh në botë. Jo, është e kushme jo në botë. Nuk është në botë, po është një tendencë që ka të bëjë me faktin që Shqipëria ende nuk ka arritur atë moment zhvillimi ku njerëzit shikojnë të ardhmen e tyre të lidhur me këtë vend. Dhe në mundësinë e parë që ofrohet në një vend më të mirë, padyshim që zgjedhin mundësinë më të mirë. Ndërkohë që është dhe ajo që sapo përmendet që prindët emigrantë sakrifikojnë tërësisht jetën e tyre dhe kjo është e vërtetë edhe për shumë komunitete në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, le të flasim këtu për kinezët, indianët, të cilët në vitet 60 sakrifikuan gjithçka vetëm që fëmijët e tyre të shkolloheshin, dhe ata sot janë në mjeksi, në shkencat informatike, nga më të realizuarit pikërisht ngritur mbi këtë bazë. Po kjo ka të bëjë thjesht me tendencën për të shkuar atje ku ka një jetë më të mirë. Ne flasim për vendin tonë që ta shohim sa më afatgjatë dhe mendoj që ka ardhur momenti dhe veçanërisht besoj rreth vitit 2000-2002, këtu bëj qartë që ekonomia do kishte një tendencë rritje të vazhdueshme. Dhe mendoj që shumë kush, pavarësisht edhe nga kriza, e shikon me një lloj optimizmi që ekonomia e vendit do shkojë në zhvillim. Lind pyetja, sa herët duhet mobilizohemi ne, që ato resurse publike që ne kemi, dhe në mungesë të çdo lloj forme vetë administrimi etj për shkak të mungesës së traditës në këtë fushë. Pra ato resurse publike që administrohen nga shteti të vijen sa më mirë në përdorim në mënyrë që përplasja që krijohet midis informacioneve të vonuara apo këtyre dallgëve që quajti zoti Fevziu, të harmonizohet me karrierën e ardhshme, për të krijuar më pak dramë dhe për ta bërë më të mundshme dhe më eficiente kontributin e secilit qytetar në ekonominë e vendit. Dhe gjitha këto eficienca është e rëndësishme. Eficienca është shumë e rëndësishme. Unë kam një vajzë që është vit 3 gjimnaz dhe që tani familjen tonë kanë filluar diskutimet çfarë do vazhdoj, se vitin tjetër do jetë maturë dhe do i duhet bëj një zgjedhje. Dhe secili nga ne nuk do të mori përgjegjësinë për ta drejtuar. Djalimi është 5 vjeç dhe kemi filluar. Unë e kam vit 3. Dhe ka vështirë ta gjej gjithmonë. Kur pyeti me shoqë mua, po do ti thotë preferenca e djalit tuaj është e vështirë. Jep një mendje thotë. Se dëgjova një ditë si baba i them kryeministit. Për mua i them, e rëndësishme është që ajo gjë që do zgjedhë ta bëj mirë. Që do mund bëhesh edhe një agronom dhe ta bësh mirë. Ka më shumë përgjegjësi tani tek prindi. Dikur prindi e merrte më thjesht vendimin, do shkosh këtu sepse dhe ishte edhe shumë e thjeshtë. E kuptoj, po shumë e rëndësishme ta bësh mirë. Ju jeni një gazetar. Gazetar ka plot. Një gazetar që e bën mirë zanatin e vet, e gjen punën. Kjo do varet pastaj nga vet. Një agronom i mirë do të jetë shumë i kërkuar në treg në Tiranë. Një agronom i mirë lidhet edhe me vet. Jo, duhet klasë edhe eficienca që përmendi Sokoli është një element shumë i rëndësishëm që ne nuk e zëm gojë. Performanca e shkollave është i jashtëzakonshëm, padyshim. Është themelore kjo punë. Varet si ka dalë dhe ku është rritur fëmia.
Që edukate familjare ka Po marrë, dhe sa që edukate shoqërore ka. Spotet publicitare. Edhe konscienca që duhet ta dëshirë zanatin. Jemi rikthyer sërish në transmetim për momentet e fundit të këtij emisioni të përqendruar te preferencat, lutem. Pse thon shumë mirë vëzhgë. Tek preferencat e shqiptarëve ndaj profesioneve, kryesisht bëhet fjalë për përzgjedhjen e një profesioni të ri, por padyshim edhe për ndryshimin e profesioneve, evoluimin e karrierës, ndryshimin bazë të karrierës gjatë viteve të ndryshme të jetës së njeriu, në përgjithësi për preferencat që ka shoqëria shqiptare, ato që konsiderohen profesione më tendencë, më të preferuar, më të paguar padyshim, më të kotuar në nivelin e shoqërisë e tjera, por edhe për raportin që këto profesione kanë në përgjithësi me profesione tjera në botë. Pra, se sa rejtingu i shoqërisë shqiptare përputet me atë botërore. Doja t'ju bëj nga një pyetje të gjithëve përpara se ta mbyll, duke nisur me zonjën Guxholli. A je penduar për profesionin që bën? Jo, tash nuk jam penduar. Kur ishe 18 vjeç u pendova, atëherë kur s'pendon njerëzit. Jo, nuk jam penduar tani, po unë e kam të ndarë jetën, jam e dyzuar, nuk jam e re. Kam jetuar si profesionist në kohën e komunizmit, kam jetuar Tani nuk je pishman. Bas viteve. Jo, sepse ajo punë që unë bëj tani për këtë momentin është jashtë mase interesante dhe sfidante. S'duhet ta shtroje vetëm këtë, sepse të gjashtu kanë nga histori suksesi. Dërsa po të më thuash si ekonomiste, jo, sepse mbas viteve 90 pata shansin të bëhem vërtet ekonomiste. Pra nuk je penduar që të çuan në këtë deg. Që më çuan në këtë deg, sepse unë e modifikova duke bërë dhe inxhinierin. Unë kam bërë dhe inxhinierin mekanike. Zoti Malej, je penduar tani? Në funksionin që jam tani si rektori i Akademisë së Arteve, kjo nuk përbën profesionin tim, por unë vazhdoj që të bëj një jetë aktive në profesionin tim. Nuk jam penduar fare, do të thoja bile që tani ka ardhur një moment që aktori të shoh. Paguen mirë tani? Paguen mirë, ndoshta jo në ato parametra që mund të dëshiroj gjithkush, por paguen mirë. Qoftë shpërblimet që jepen në teatrin kombëtar, apo qoftë shpërblimet e ndryshme për çmimet të ndryshme, apo qoftë shpërblimet që jepen për një rol. Edhe qendra e kinemas ka disa çmime për aktorët në pjesëmarrjen e tyre në filmat shqiptar, goxha. Që krijojnë një është me interes. Gjithmonë do ta lidhim edhe me këtë anë, domethënë përveç kënaqësisë që na jep profesioni, do ta lidhim edhe me këtë anë. Në fundit kemi ato janë të dyja bashkë, janë të dyja bashkë. Kënaqësia dhe pagesa, nuk jeton dot njeriu vetëm me. Besoj që ti je i penduar apo jo me zanatin. I penduar, jo thjesht i penduar. E qartë që mund bëhet diçka tjetër. Mund të zgjedhur diçka tjetër. Varet edhe nga momenti kur bëhet pyetja. Në këtë moment unë jam penduar për zanatin tim. Mas 6 muajsh kthesh prapë. Mund mos pendohem, eksakt. Puna e arkitektit është një punë shumë interesante, sepse ka të bëjë edhe me zanatet, edhe me profesionin, edhe me artet, edhe me teknikën. Prandaj quhet arkitektos, me fjalë kryet zanateve, përkthehet fjalë për fjalë. Por problemi është që sa ndikon puna jonë në përmirësimin edhe të jetës tjerëve, jo vetëm thjesht në përmirësimin e jetës tonë. Kjo është diçka shumë e rëndësishme. Dhe për fat mirë, zanati që kam unë ndikon edhe në jetën e tjerëve dhe besoj që me punën time kam ndikuar për mirë deri tani. Shumë. Pse zoti Nago? Zoti Nago, se është gjithmonë i nervozuar me ndërtimet nëpër. Po mirë, me çfarë është i nervozuar? Unë jam kritik edhe me profesionin tim, kështu që nuk ka të bëjë vetëm me profesionin tuaj, që mos e marrësh. Jo, domthon ti je kritik është një virtyt, që janë kritik është virtyt, po kalonim nga një nga lagjet e vjetra të shkollës tonë. Po. Dhe nuk e gjetëm rrugën që shkonim dikur për në shkollë, se ishte për pallat. Atëre do i themi gjë. Nuk është faj arkitektë, është faj urbanistëve. Nga mesi viteve 90 ishte ndërtuar një pallat që s'kishte. Arkitektura nuk hyn në këtë diskutim, po hyn urbanistika. Por një sekond për ta mbyllur, por urbanistika është produkt i sistemit politik. Dhe kjo është një aksion. Ky është edhe një nga debatet që kemi dashur ta bëjmë sa lidhet urbanistika. Po, zoti Dragot. Në fakt më pëlqen profesion. Dukesh që je penduar. Jo, s'jam penduar. Nuk jam penduar, më pëlqen se është sfidë me fjalë aktualisht, akoma s'ka zëvendjen e vet në treg, po është ende pop. Është akoma në ato përpjekjet e veta. Po megjithatë, në gjitha rastet edhe fëmijëve të mi dhe studentëve i them, nuk ka rëndësi çfarë profesioni keni. Ka rëndësi të jeni të suksesshëm. Padyshim. Dhe kjo është përcaktuese edhe për profesionin tim. Zoti Nago? Unë nuk jam penduar, po në momente të ndryshme kohe Wolfentaj. Çuditem për motivet pse nuk jam penduar. Gjithmonë motive për të qenë i kënaqur me këtë profesion. Por nuk e kam përjashtuar asnjëherë që
Në një ditë njeriu ndoshta mund duhet nuk është se jam mund në këtë moment të ndroj drejtim, por mund duhet që të ndroj profesion dhe Zonja Bogdani e ka duket si ndryshuar. moment normal. Unë rezultova me vetmja që e kam ndryshuar këtu. Do më thonë, unë zgjodha profesion tjetër, në kohën e monizmit kur fillova fakultetin, më shumë ishte ato që përmende një dy herë lidhur me edhe ndikimin e prindërve, sepse të dy prindët e mi ishin mjek, kështu që ajo imja ishte si e paracaktuar që do shkosh fakultet mjekësisë. Dhe ka një tendencë botërore, që mjekët, që fëmijët ndjekin profesionet e prindërve. Avokatët për shembull e tjerë. Avokatët e kanë si detyrim për të vazhduar firmën. Pastaj papa ndehur gjatë statistikë që kush ndryshon zanatin, si rastin e zonjës, ka shumë më tepër sukses se sa media e njerëzve të cilët nuk kanë. Kurse unë them që si duket pranem pas ka ardhur suksesi, por nuk e besoj sepse them që nuk mund ta konsideroj humbje kohe, sepse bëra gjithë atë fakultet mjekësie, e tjerë gjithë ca nga studime pas universitare, doktoratën i bëra në atë fushë, dhe shpeshherë them kisha bërë gjithë ato në shkencat politike që vazhdova profesionin e dytë. Po që çdo gjë është e dihet apo researchet gjitha mund të jenë konvertueshme apo si, nuk e di se çfarë. Po që nuk e di, në një moment caktuar tjetër se kuptova që nuk më pëlqente më edhe ndryshova, pavarësisht se gjithmonë ndryshimi i karrierës është diçka do iniciativë dhe sidomos siç e bëra unë, se unë e bëra në vend huaj, në moshë shumë të re. Zakonisht ne shqiptarët shquhemi për iniciativë, nuk është se na mungon. Kështu që megjithatë me të rejnë, me profesionin e ri, jam të kënaqur domethënë. Një miku im italian thoshte që vetëm ekipi i futbollit nuk ndrohet në jetë. Çdo gjë mund ta ndrojë njeriu vetëm ekipin e futbollit. Atëherë nderuar teleshikues, duke falendëruar 6 të ftuarit që ishin këtu dhe ju që na keni ndjekur, ju uroj natë e mirë dhe mirupafshim nesër mbrëmje.